thjeta më shumë jemi marrë me bujqësi, me bletari, pak me blektorin. Bletarin e kemi nisë, e ka pas qysh babaj, qysh në kohë në komunizmit. Pastaj na u zhdukën bletat. Unë i ka ushtarë edhe u zhdukën bletat. Pastaj në vitin 2000 ka pa një blet që patrojit, edhe me një blet kam bo 300 blet. Ka e të marë. Edhe prodhimin e kemi të shitur, gjithmonë vina e morin këtu. Nuk kemi problem që ta shesim anej, po vinë vetë klientët e morin këtu. Po ja trashgoj edhe djali, edhe djali e ka me pasion këtë bletarin. Mjaldi jonë, si mas klientelës që vinë, thot mjaldi juja shumë i veçanë, a ndryshën nga mjaldit e tia, se mjaldin e njef klientela nuk e njofim ne. Klientela shtohet vit për vit. Ke ble për shemëll ti, vitin tjetër, vin 2-3. Nga që e kanë përvu, ka e vin edhe 2-3 vetë atjera. Jeta ime këtu është shumë mirë. Me zjojmi në mjes, shkojmë këtë tokat, vim nga ora 10, mermi me bletat, dhe ka ora 2-3, pastaj ikim prap këtë toka. Jeta jonë është vetëm këtu në fshatë, me bletari dhe bujqësi.